cili sytë mirë konë për merë, a ka banes, a s'ka, më s'pas banes, më se merë, shite banesën, e pjo dyve për zyst, e ti dilë në sakak, e ti me dojnë në sakak, a. A ti ka përshkon të burri, edhe ai burri sojnë a ka pasoni, ti tash dhe gjysën e pasonis tonë dhe me dojnë mja dhona sojnë, ti po jetë gjys, ajo një e gjys. Sot është dita ndërkëmtare e qikave dhe është një shprehje kush ka vajza botën ka. Po du me e ditë, a pajtohesh ti me këtë shprehje? Po, bre, pajtohesh, a qashtu është. Qashtu është. Se po thu që është qashtu? Pse qikat ma dashnë e përprinë. Femnat vete kanë bo venin, me konë ma dashnë. Ma ta veta, ma të kulturume. Krejt. Edhe pytja a fundet, a me ndonë që trajtojnë barabarë si qika, si djemë, përsham mund të rashëgjem të pasurisë, në shkollim, dirin që e kanë? Vëlla, a jam varët për pasurisë të prindit. Ka herë nuk ka, më nuhët një dhënë tënëve, për s'ka. E aj që ka, një ndimon edhe vajzës edhe djallit. A i shkonë ma mirë që ato që e kanë me ja ndoa krejtve në njërë barabartë? Jo. Jo? Jo. Qysh me ndonë që më njëra ma e duhur, bra? Nëse prindë të kanë veç një banisë, edhe ka djallin. Djallin mërtohet, bëhet me thmi. Tash me ja dhonë edhe qikës që atë banisë, me ju do për gjysë, më të ardhe dhe dhonë rria të me qikë, po bëhet aty. Ka da blak. Po për shambull, qatë banis me qitë në shqitje dhe pare që i bërë mjau jabë dëve? E vetë me metë pa banis, a jesë po dishe ashtu, ja, ja. Ja, ja, së shkonë. Jo, jo. Shqitë banisën, e pjo dyve për zyst, e ti dilë në sakak. E ti me dojnë në sakak, ha. Po për shambull, e okej, një opcion tjetër, pra, po thutë që qikat jarë ma doshë, ne? Ma doshë. E për shambull, në banis me nejtë qika, prind me nejtë me qike, djali me bërë një zgjidhje për vete. Aja, edhe aja ju. Pse? Pse sërë, veç një një është që djali ka përparësi. Djali ka, të kurto punat e pasuria, djem kam përparësi, a? Jo, veç, dhe jo veç të pasunia, po edhim pse. Pse që ta thmi djalit, që po rritën e marrin bjemën tëndë. Atë vajzës një mbjemën ku me di qëfare. E që ata, kur e ki vesh një banes, i lehet djallit. Qikës do të me thonë, qëri sytë mirë konë për merë, a ka banes, a s'ka, më s'pas banes, më se merë. A që ashtu aje? Paj. Ja, paj, valla po. Unë nuk pajtona për respektaj mendimin të në gjithës se. E ti më su pajto për që ashtu është. Se. E për shambull, në qofë se qika ma vonë i vjen puna me undo me burin, ma dhe ajo s'ka shpit vetën ku me shku? Ma zëlla, atër s'ki ku e qënë duhet me marrë shpi, po edhe me majtë e mjanë pasunin e kretë. Ajo është tjetër, a qika përshkon të burri, edhe ajo burri sojnë a ka pasunin. Ti tash dhe gjysën e pasunis tonë dhe me do mjanë dhona sojnë, ti po jetë gjys, ajo një e gjys. A është qashtu? Po qashtu me logarit për bjenë qashtu, po ta është kur të vendojnë, a po thu që janë qikat ma doshtë, a përsa mos mja je, a po thu mo janë ma të kujdeshme, ma doshtë, ne ma. Ani dhe mja dhonë, qyre, qikës vesh e pja dashnin. E pasurin s'ka nevoj, a? E, kur s'ka nevoj, s'ki qa mi dhonë, kur ka qika pasurin ma shumë së ti. E ti tash pjep edhe që ato të vogël që i kia sojna, e ajo po bëhet ku me dishka ti, po bjenë në fund, a o mira, jo. Barabart, tu të mendoj që barabart. Ja, e barabart, ja. E barabart, jo. Se duhet kretë me logarit, ku qysh, për shembl i ki edhe 5 qika. E të tash, e ki një malë, në dedikër. E po do në milon tash qikavë. A mirë mi edhe në të nam njëjtë, a mi dalu? Jo, krejt njëjtë, krejt njëjtë. Pse? Jo, jo. Pse e ndër unë? Pse,
njona ka pasonit madhe. Njona është që s'ka heq. Atash, edhe asaj që ka pasonit madhe, mi adhon një pjesë të barabart, si kësajna që s'ka heq. Ashtë e drejta, jo? Po, a bën që qikat me pas pasurin e vetë, ato që trashegojnë për familjes, e pasuria burrit le tjetë e burrit? E, ja, bërë ashtë. Së pëlqin që to që mi dojnë? Jo, edhe ato mi dojnë për zhjodhja.